Mes fushori i kombëtares shqiptare, Ylber Ramadani, u largua nga grumbullimi i kuqëzinjve pas humjes përballë Polonisë. Lojtari kishte udhëtuar për t'u bashkuar ekipit edhe pse kishte gruan e tij shtatzën, ndërsa në ndeshjen e të enjtes e ndoqi ndeshjen nga pankina. Pas sfidës ku mbarua nëndrat për botrorin, atij ju dha leje të kthehej pranë gruas së tij, e cila ishte në pritje të fëmijës së tretë. Sot në darkë, Ramadani dha lajmin e lumtur në rrjetet sociale. Ai ka bërë të ditur se kishte ardhur në jetë djalit, të cilit i kishte vënë emrin Amar, duke ndarë foton e parë të tij në rrjetet sociale. Kombëtarja e Shqipërisë ka mbyllur sot përgatitjet në prag të sfidës me Ukrainën. Lajmi i fundit është mungesa e Ardian Ismailit, që ka ndjerë shqetësim muskulor në muskujt e kofshës së majtë. Departamenti i komunikimit në FSH bën me dije se mbrojtësi Ardian Ismaili nuk është stërvitur sot për shkak të një shqetësimi muskulor në muskujt e kofshës së majtë. Pas konsultave me stafin mjekësor, u konkludua se Ismaili nuk mund të rikuperohet për ndeshjen e nesërme dhe humb kështu miqësoren me Ukrainën, shkruhet në njoftimin e FSH-s. Më parë, është njoftuar për largimet e Arlind Ajetit, Ylber Ramadanit dhe Ernest Muçit. Tashmë, Ismaili do të rikthehet te Torino, ku dëmtimet e kanë penguar jo pak gjatë sezonit. Humbja e Shqipërisë përballë Polonisë ka dëshpëruar tifozët shqiptar kudo, por ka lënë shumë të pakënaqur edhe në Brazil. Zhgënjimi në Varshavë është pasqyruar gjerësisht edhe në mediat e këtij vendi, pasi nga ai varej fati i trajnerit Silvinho dhe i një rekordi të rrallë të trajnerëve brazilian. Në historinë e Kupës së Botës, në çdo edicion të saj më përpara, ka pasur të paktën një trajner brazilian në pankinën e skuadrave pjesëmarrëse. Kjo për faktin se Brazili ka qenë gjithmonë protagonist me një trajner vendas në drejtim, pa llogaritur edhe ata që eksportonte në pankinat e përfaqësuesve të tjera. Por kjo mori fund me emrimin e Carlo Ancelottit, i cili u bë trajneri i parë i huaj që do drejtojë këtë ekip në fazën finale të një botrori. Ndërkohë, trajnerët brazilianë që drejtonin përfaqësueset e tjera nëpër botë, nisën të eliminoheshin me radhë gjatë kualifikuesve, dhe i vetmi në garë ishte pikërisht Silvinho me Shqipërinë. Deri të enjte në darkë, pasi edhe rrugtimi i tij mori fund përballë Polonisë. Ndeshja dhe rezultati i saj është pasqyruar gjerësisht në mediat sportive kryesore braziliane, të cilat kanë theksuar se për herë të parë në histori, me përjashtim të ndonjë çudie të madhe dhe emrimi në momentet e fundit, nuk do të ketë asnjë trajner brazilian të pranishëm në Kupën e Botës, duke i dhënë fund rekordit unik që mbante.